سبيل الدموع سبيل مريح، تنهد يا صاحي كي تستريح، وبص الدعاء الخفي الصريح، يسعك الفضاء. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه، ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحابته والداعين بدعوته والعاملين بسنته بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. جيت فلان دريمت هلا دريمت إتقين الله جل جلاله وتم أتى فلان درويم ذا وتم بريتين دهم ذا فال يكركويم كرس سلواتت ذا سلامت ja dërgojmë të dashmërit ton Muhammedit sallallahu aleyhi wasallam, familjes së tij, shokëve të tij dhe gjithë ata të cilët pasojnë rrugën e tyre me të mirë deri në ditën e gjykimit. Të nderuar vëllezër, pasi që folëm në dersin e kaluar dhe treguam për dispozitën e çështjes së sunetit pas namazit të xhumos, një ashtu ngel si mesele që na të informohemi edhe të njoftohemi rreth asaj se ngel që të informohemi edhe të dim rreth çështjes e cila ka të bëjnë me disa mesele të cilët janë të njohura në librat e dietarëve të fikhut. Mirë po dhe tena është si mesele e cila ka nevoj që spaku të dim rreth asaj mesele, edhe në to fillon se pas sunetit të cilën e shpjeguam të namazit të xhumos dhe se sa janë ata 2-4 apo 6, pas ta ingel të dim se a duhet që të falet namazi i drekës pas namazit të xhumos. Edhe se a është kjo vajib, a është patjetër, a është sunnet, apo është e preferuar, apo çka ngel të dim rreth kësaj mesele, duke ditur se e tëra kthehet dhe bazohet te dietarët e vëllezër, ata të cilët folën për këtë mesele, e gjithë çështja kthehet te tema e ta'addudul jum'a fi misrin wahid au fi baladin wahid. Shumësia e namazit të xhumos apo faljet së namazit të xhumos në një qytet të vetëm të falet namazi xhumos më shumë se sa një xhami të një qyteti të vetëm. Edhe e gjithë polemika me të cilët kanë polemizuar dietarët, kthehet në këtë pikë dhe në këtë meselë. Por ta kuptuar se pse ka ngelur, edhe se pse dikush flet për këtë çështje, se a duhet falur namazi drekës, apo falet si farzi namazit të drekës, apo që quhet si ahiru dhuhr, si namazi fundit drekës, si dreke mbrame, kështu me radhë, të gjitha kthehet si meselën, për ta kuptuar o vëllezër këtë çështje, te dietarët të cilët kanë polemizuar edhe këto kanë dhënë mendimet e tyre, flasin për medhebet të cilët kanë shprehur diturinë e tyre, e çështja kthehet te tema se a guxon që të falet namazi i xhumos në një qytet të vetëm që e posedon xhamin, që të ketë më shumë xhamia, të falet në për xhamia tjera. Duke shkuar në ato se një pjesë e dietarëve si të medhhebi Hanefi, për të cilët dhe kanë kushtëzuar dhe kanë folur dietarët e medhhebit se çështja përderisa është prisi i besimtarëve,
edhe se në çdo qytet e ka nga një përgjegjës, edhe ai përgjegjësi ka qenë obligim që ai të i tubon në ditën e xhumoh, që ai të mban hutbën e besimtarëve, edhe se në to të tubohen besimtarët në xhamin e madhe të qytetit, të ati vendi, edhe xhamijat e vogla të mbyllen dhe të gjithë të bashkohen në atë xhami. Mirë po, në këtë pjesë a guxon dietarët të ranë në polemik edhe në diskutim, sikur që diskutuan rreth kësaj teme o vëllezër shumë, edhe ndodhi divergjenca e mëdhebeve prej atyre të vjetrive në fillim, të cilët dhanë mendime si Ebu Hanifja, Imam Shafiu, Imam Maliku, të cilët dhanë mendim që nuk lejohet që të falet namazi i xhumos në vend tjetër, në një xhami tjetër, nëse është xhamia e madhe e qytetit, ku në të bashkohen, dhe me thonë, muslimanët në prisin me të cilën duhet, apo përgjegjësia e atij vendit që e ka caktuar prisi i besimtarëve. Edhe në këtë pjesë pastaj, ndryshuan një ashtu fjalët e medhebit, të njëjtët duke treguar dhe duke shpjeguar se a është fjala mbështetëse e medhebit në ta, apo ndryshoj pastaj dhe mendimi i vetëve në medheb, duke shkuar ndjekësit e medhebeve, si të medhebit Hanefi, të Shafiu dhe të Imam Malikut, kurse të medhebi Hanefi, ndjekësit pastaj shkuan në ato mendimin se cila është fjala mbështetëse të medhebi Hanefi, që nëse falet gjumoja më shumë se sa, dhe me thonë një vend, në një qytet, të vetëm nëse falet më shumë se sa në vendin e xhamis madhe të cilët është e përcaktuar. Dhe duke u mbështetur në fjalet më të sakta të medhebit, dietarët dhe pasuesit e medhebit të Hanefive, ato shkuan duke e qartësuar, dhe kur vazhguan më mirë, thanë se në medheb fjala mbështetëse është se ka drejta nëse lypet nevoja në xhami e vetë me të madhe, e cila nuk i nxen në atë qytet, nuk i nxen besimtarët që të falen në ta, atëherë është nevoja e tillë që ato të falen pastaj në një xhami tjetër. Dhe këto thanë që nëse falet xhamati tjetër në një xhami tjetër, atëherë dhe më thonë xhumon e kanë të sakt. Edhe pastaj një ashtu, folën për këtë temë, sikur që cekon disa nga dietarët e medhebit Hanefi, që i thanë se fjala mbështetëse e medhebit Hanefi është se ka drejta shumësia e faljes së xhumos, pra në një qytet të vetëm në shumë vende, kur është nevoja dhe kur lypet nevoja për ngushtimin që nuk i nxen njerëzit, apo nevoja të tjera. Ebu Jusufi, nxënësi Ebu Hanifes, rahimullah, tha, është e nevojshme dhe është e lejuar, xhumoja është e sakt, sikur që ka ndodhë pra në Bagdad, kur janë shtuar muslimanët, mirë po e tha mendimin që nëse është qyteti ndam në dy pjesë, pjesë që ndonë uji, atëherë kanë drejtë ato pjesë të falin të xhamia e madhe, kurse të tjera të falin namazin e xhumos. E gjitha kjo sillet në argumentimet me të cilët të vëllezër, sikur që ceku El-Keseni, dietari nga medhebi Hanefi, te libri Bedaiu Sanai, i cili ceku dhe tha se fjala mbështetëse është që ban të falet xhumoja dhe më shumë se sa në një qytet, në një vend, në një xhamis, dhe me thonë të falet namazi i xhumos. Dhe prej tyre një ashtu ceku dhe Ibnu Abidini, këto janë dietarët e medhebit me të cilët cekun fjalën mbështetëse të medhebi Hanefi, që guxon që të falet namazi i xhumos në më shumë se sa një vend, pra në dy vende e kështu me radhë, në një qytet të vetëm, me të cilën dhe me thonë kjo ekziston si meselë o vlezër që na duhet të dim. Pse duhet të dim dhe të kuptojmë këta? Për arsye se në këto lidhet pastaj çështja e polemikës së dietarëve. Nëse kuptohet se këto kanë lejuar, së fundi janë bashkuar mendimet të pjesës, disa që i thanë prej tyre që nuk lejohet, dhe pastaj të cilët thanë se lejohet kur lypet nevoja, po ashtu dhe të medhebi Shafi'i, ku ceko Imam Nevoviju Rahimullah,
Se fjala me adekuate të medhebi Shafi'i, tha është që lejohet që të falet gjumoja më shumë se një vend në qytet, për shemull të cila është xhamia vetme në qytet. Edhe djetarët të tjirë, si Imam Maliku, edhe Ahmed ibn Hanbeli, me të cilët pra përfundimi i fjaleve, duke ranë në dilemën e parë me të cilën një fjalë ose një pjesë të cilët ndaluan, pjesa tjetër që thanë pastaj të gjithë që bashkohen dhe djetarët bashkohor, duke shpjeguar të medhebeve dhe pasusit të medhebit, thanë se lejohet në çështje të nevojës. Kur është nevoja dhe kërkohet nevoja në për qytetin të cilën nuk i nxen dhe më thonë më shumë se një xhami. Mirë po këto kur zuhen pastaj, disa pjesë se nga rjedhi nga kjo meselë, rjedhi pastaj që të falet namazin e drekës. Dhe thanë që, nëse falen dy gjumoja me një qytet, atëherë pra nëse falet gjumoja, tha këto xhemati duhet të din, duke nxjerru disa dispozita, këto janë ijtihad, është mundimi i mujtehidave të djetarëve të mëdhenjë të medhebit, të cilët janë munduar që të nxjerrë argument nga ajo me të cilën ato e kanë arritur në atë kohë, dhe thanë se, duke cekur pra kështu si regull, tha nëse ato e falin gjumon, edhe e kanë të sigur dhe din sigur, që ata e kanë falur para se të falen të xhamia e cilë është kryesoria, tha të herë këto nuk e kanë obligim që ta falin namazin e drekës. Këto është çështja pastaj lindja e polemikës së faljes së namazit të drekës. A du guxon që të falet namazit drekës pas? Dhe të medhebi Hanefi pastaj kështu prandryshuan mendimin. Një pjesë të cilët pasuan djetarë pra pasusit e medhebit Hanefi dhe të medhebit Shafi'i, një pjesë e tyre të cilët obliguan dhe than pastaj që nëse është i sigur taj që e kanë falur, apo ka një dyshim, që ka ndonë dështë a dyshimi se mos janë falë pas, apo janë falë para. Nëse ka mundësi, afrohi, vëllëzër. Nëse ka mundësi, afrohi, liron i vend, nëse s'ka vend atje. Afrohi, mush një sofë. Pra është qëllimi që nëse është dyshimi se a janë falur të të parët, apo janë falë ato të tjerët, atëherë ku është problemi, thanë nëse është dyshimi, duhet që të falë namazin e drekës, farzin e drekës. Pse? Si në shenjë preventive, pra në shenjë rezervimi. Edhe kjo dhe me thonë si shenjë rezerve për të falur dhe me thonë namazin e drekës. Atëherë pra këtu lindi pastaj dhe me thonë polemika. A është si obligim, apo nuk është si obligim? A kërkohet, apo nuk kërkohet? Një ashtu pra, rënd djetarët të vlezër në këto mendime se kur, por kjo kusht, apo kjo kusht, si qështje e kushtit, për të nxjerur, a ka bazan në Kur'an dhe në sunnetin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, si ka qenë koha në kohën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, a është kusht që nëse, se është shumë e rëndë, që ti ta dish a ka falën ato të parët, apo se kanë falë ato të parët, e kështu me radhë duke shkuar në ato se, një pjesë, si nga dhe me dhebi Shafi'i, thanë që çështje nëse kanë qenë shumë të parët, atëherë të e falin namazin e drekës. Mirë po, kjo rezervimi me të cilën është për namazin e drekës, prej me dhebit Hanefi shkuan në ato se falet në shtëpi. Pse? Për arsye që mos të mendojnë ato në xhami se është një farsë tjetër. Edhe këto dyshimet të cilët kanë lindur, pra këto e bëjnë që ndoshta ky mendim mos të jetë shumë i sakt, por obligueshmërinë e faljes së namazit të drekës pas namazit të xhumos. Tham këto të dietarët është ardhur duke dhënë ijtihadin e tyre dhe duke u argumentuar në pjesët me të cilën e kanë arritur vendin e tyre. Dhe në pjesë e tyre ndoshta argumentohen kështu, thanë se në kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam e kanë pasur obligim që të falen të xhamia pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, edhe vetëm të xhamia pejgamberit Allahu të është bërë dita e xhumos apo është falë namazi i xhumos, dhe nuk ka argument që janë falë për xhamia tjera. Përgjigje e kësaj është se nuk ka qenë nevojshme në atë kohë që të kenë xhamia tjera për të falë namazi i xhumos, se të gjithë kanë adhër për të falur namazin e xhumos të xhamia e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Një ashtu pastaj ka vazhduar edhe të Khulefaur Rashidin. Mirë po, deri kur erdhë momenti të çështja në Bagdad
që është detyruar pra dhe është kërkuar për shkak numrit të madh të muslimanëve që nuk kanë pas mundësi futja e tyre, pra është çështje se nuk është pasur mundësia e kur është kërkuar nevoja, pra dhe të dietarët pastaj është dhënë mendimi. Te medhëvet është dhënë dhe mendimi i tyre për shkak nevojës. E kur vjen nevoja, atëherë pra e gjitha kjo është se asnjëherë nuk është ripërsëritur një farz në krahasim me farzin tjetër. Pse? Për arsye se argumenti është e vëllezër se Allahu Xhelaluhu ka obliguar një farz dhe ato janë 5 kohët e namazit mbretëditës. Nuk bëhen 6 farze. E këto farzi i cili është namazi i xhumos, si të kryhet namazi i xhumos. Pse duhet me fal namazin e drekës pas? Për arsye se ka dyshim. E këtë dyshimi është problem. Çështja e dyshimit, ata nëse dyshon në faljen e namazit të xhumos, atëherë pse falet namazi i xhumos? Përgjigja erdh prej disa dietarëve të mëdhëbit, thanë jo, falmi namazin e xhumos, por dyshimi a është e pranuar apo nuk është e pranuar, atëherë falet si preventiv, pra si rezervë që të falet namazi i xhumos. Mirpo, mendimi normal dietarëve të cilët e kanë vëzhguar mirë këtë çështje dhe këtë meselë, na kanë bashkuar dhe na kanë shpjeguar se atëherë pra namazi i xhumos nuk qenka i pranuar, nuk guxon që të dyshohet në namazin e cili është farz. Farzi i cili është farz, ai falet edhe pastaj te Allahu xhelaluhu ngel si farz. Nuk falen dy farze me një ditë në një kohë, në të njëjtën kohë, dy farze me të cilët domethën kjo vjen si një rezervim për to. Po nëse dikush e ka falë, a duhet të thonë se ato për shembull janë nga bidatçit apo kështu domethën të ekstremizuar në këtë çështje, jo, për arsye se të gjithë kjo vepër që ka ngelur te na o vëllezër kanë ngelur nga dikush, edhe kjo është çështje polemikës së dietarëve, të cilët këtë vepër e kanë shpjeguar. Por neve na si musliman jemi të detyruar që na të dimë se cila është çështja më e dashur, më e mirë dhe më e preferuar, edhe pse këtu është polemizuar, cila është rruga më e mirë, ajo e cila i përket Kur'anit Allahu dhe Sunetit të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, është që falet namazi i xhumos si farz dhe pastaj falen 4 sunete apo 2 sunete apo 6 sunete kush dëshiron e farzin e drekës, pra nuk është prej argumenteve të Kur'anit dhe të sunetit. Po kjo është mendimi i dietarëve të cilët e kanë dhuruar. Dhe dikush prej dietarëve dhe të medhëbeve, si të medhëbi Shafi'i, edhe njërë prej dietarëve domethënë të mëdhenj, të cilët kanë qenë si Muhammed Rashid Rida, e disa dietarë të tjerë, El Kasimi, të cilët ato e kanë llogaritur si një shpikje apo si një bidat që të bëhet një vepër e tillë për arsye se nuk zënë vend në praktikën e Kur'anit Allahut dhe Sunetit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Edhe kjo vepër ka qenë kështu e tillë, për atë një besimtar të cilën e shef, nuk duhet që ta sulmosh me një pjesë apo të tjetrën e cilën nuk e fal e kështu me radh, po kthehet gjithashtu nja dhe te mëdhëbi Hanefi, për të cilët thanë se edhe nëse e fal e kanë fal te shtëpia, për shkak rezervës të cilët e kanë. E nëse falësh te xhamia e madhe, po shumë vështirë që ta gjesh se kush është fal, domethën para, pra domethën tu bohen të gjithë mendimet se më e sakta është që të falet namazi i xhumos, edhe të gjithë medhëbet janë të pajtimit të fjalët të cilët mbështeten në to se është namazi i xhumos lejohet dhe është i pranuar dhe nuk ndikon shumësia e faljes në saktësinë e namazit të xhumos, dhe kështu pra rrjedh mendimi se më e mira është që të falet farzi, falen sunetet pastaj dhe je i lirë. Nëse i fal sunetet, i fal të shtëpia, e kështu me radhë sikur të cilën e treguam, lutim Allahun xhella xhelaluhu që Allahu dhul xhelal të na mëson fenë e tij dhe të na shton për kujdesinë edhe të na mundëson ta kuptojmë fenë e tij dhe na ta veprojmë ato me lejen Allahu xhella xhelaluhu. Wa kulu qawli hadha wastaghfirullahi li wa lakum walhamdulillahi rabbil alamin.